praktikisht dy shohet janë të infektuara me listeria. Ka futur shumë në Shqipëri kote fundit? Sa mal mund tjeti shpërndar? Unë do doja që të qartësoja këtë së pari, pësa i përket. A i ka një sistem gjurmueshmërie, dhe ky sistem gjurmueshmërie është një sistem që një autoriteti kombëtar i ushqimit e kontrollon çdo operator biznesit ushqimor, qoftë ai importues, prodhues, tregtues e të tjerë. Dhe nëpërmjet këtij sistemi ne arrim deri tek konsumatori në rastin më të keq, po them deri tek operatori i biznesit ushqimor që duhet ta ktheja të mbrapsht. Ajo që duhet patur parasysh është që këto produkte duhen trajtuar si mbetje që duhen kthyer për t'u zgjësuar nën mbikëqyrjen e autoritetit kombëtar të ushqimit. Nuk mund t'i jepen kafshëve, nuk mund t'i dhen kosht të plerave, jo, etj. Është mirë që ne të jemi të kujdesshëm edhe për mënyrën se si menaxhojmë këto mbetje. Kjo shërben si një edukim si për të lexuar etiketën e produkteve, pra si për të mësuar të lexojmë lotin dhe datën e skadencës, si për të mësuar për të njoftuar nga autoriteti kombëtar i ushqimit dhe për të bërë kjo një mënyrë rutinë komunikimi e jona me konsumatorin dhe jo vetëm, por shërben edhe për të mësuar edhe gjithë operatorëve të biznesit se duhet të jenë të kujdesshëm me sistemin e gjurmueshmërisë që mbajnë pasur, për të mos marrë më pas masa ndaj tyre deri në bllokim aktiviteti apo ndjekje të tjera. Ka pasur ndonjë rezistencë nga operatori i cili e ka futur këtë produkt ndonjëherë? Ata që janë, po themi, grup interesi në këtë histori, nuk e shohin situatën me atë alarm që mund ta shohë AKU-ja apo që mund ta shohë konsumatori. Ose Instituti i Shëndetit Publik është vërtet. Ose Instituti i Shëndetit Publik ai thot mund të jenë 2-3 pak. Pse duhet i asgjësojmë të gjitha? Dhe jam interesuar të di si ka qenë raporti, si ka qenë komunikimi, dhe kush e kompenson në këtë rast? Duhet pranuar në fakt që ka qenë një angazhimi dypalshëm me një hershëm si nga operatori. Nuk ka pasur rezistencë. As pak për kundrazi, ka qenë shumë i prirur për të dorëzuar gjithë sistemin e gjurmueshmërisë se ku ka shkuar ky produkt edhe ku është shpërndar. Kështu që kjo e bën më të kollajt. Patjetër, është e vështirë për qytete të mëdha si Tirana dhe si Durrësi që kanë shumë operatorë të biznesit ushqimor, kështu që është bërë një ndarje monitorimi edhe me zona ku inspektorët po verifikojnë dyqan më dyqan, market më market, supermarket më supermarket. Këtë. A ka mbetur ndonjë? Patjetër që ka ende për të mbledhur. Patjetër që ka ende për të mbledhur, sepse kjo nuk është një punë që kryhet dot brenda një dite.